Projekt ligji për transformimin e forcës së sigurisë në ushtrinë e Kosovës kishte qenë edhe vitin e kaluar në planin legjislativ të qeverisë, por që nuk ishte iniciuar asnjëherë për në kuvend për shkak të mospajtimeve me listën serbe. E nga lista serbe kanë thënë se nuk besojnë që as si vjet të bëhet kjo, nga se ata thonë se askush nuk ka biseduar me përfaqësuesit e kësaj liste në lidhje me këtë çështje. Nena Drashić nga lista serbe ka thënë se do të votojnë në bazë të marrëveshjes që do ta marrin përfaqësuesit e kësaj liste. Së pari, duhet të dini që deri më tash, deri sot, deri këtë ditë, asnjë autoritet adekuat këtë rast, qoftë kryetari i partive politike, kryeministri, zëvendës kryeministra, nuk ka biseduar me serb për këtë temë. Kjo është fakti. E dyta, prap zgjedhjet në Serbi do të kemi, që do thotë as nuk do të bisedohet, besoj që në 5-6 muaj të arshëm, dhe mas paku do të konkludohet diçka për saj për këtë votimit. Por ndryshe shprehet Bajram Gecaj, këshilltari kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa. Ai thotë se me listën serbe kanë takime të vazhdueshme dhe se janë të përkushtuar që transformimi i FSK-s në ushtrinë e Kosovës të bëhet në mënyrë institucionale në bashkëpunim me listën serbe. Me këshillimin e partnerëve tanë ndërkombëtar, NATO-s dhe SBA-ve, jemi marrë vesh që kjo të shkojë në mënyrë institucionale, në mënyrë që kjo të bëhet përmes bashkëpunimit edhe me listën serbe. Ne kemi pasur takime të përhershme me listën serbe dhe do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. E ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës Haki Demolli është i bindur se këtë vit do të ndodhë transformimi i FSK-s në ushtrinë e Kosovës. Jam thellësisht i bindur se qeveria dhe kuvendi i Kosovës në vazhdim e angazhimit për konsolidimin e organeve të veta më vitale shtetërore, gjatë këtij viti do të ndërmarrin të gjitha veprimet ligjore dhe kushtetuese për transformimin e FSK-s në forcë armatosur të Kosovës. Projekt ligji që mundëson shndërrimin e FSK-s në ushtri pritet që të shkojë në kuvend për votim me 30 nëntor të këtij viti, pasi kështu parashihet me planin legjislativ të qeverisë për vitin 2016.